Banorët e dëmtuar nga tërmeti në Thuman, të strehuar në hotelet e Shëngjinit, kanë refuzuar ushqimin këtë të shtunë në shenjë proteste. Sipas tyre, përfaqësues të Bashkisë Kruj u kanë dhënë afat deri më datën 3 janar që të lënë hotelet ku po strehohen dhe të gjejnë banesa me qira, pasi bashkia do t'u paguajë bonusin. Kjo është diçka absurde. Ne na vrau i herë tërmeti, po na vret prapë shteti, këtë nuk po e pranojmë. Dhe të gjithë këto banorë sot janë futur jo në protestë të thjeshtë, po në grevurie. Ata refuzojnë këtë marrëveshje pasi, sikur se thonë, e kanë të pamundur që të gjejnë banesa me qira brenda pak ditëve. Unë shpinë me qira, ku ta gjoj? Le ta gjoj shteti shpinë me qira, pse ta moru bonusin? T'ja japi personit shteti bonusin atë legët dhe të shkëm në... Ta shkëm në skena mundësi. Ky ka vdek i vlajt, i ka vdek nusja vlajt, i ka vdek dhe djali vlajt. Ka një fmi invalid të 35 vjeqe, jeton me ne, me i fjallë. Edhe skeni ku të shkëmë, i bëna 7 vetën familje. Ku të dalin dhe me datë 3? Ta shkëm festat, mund të gjoj shpinë me qira dhe me datë 3. Për më tepër, ata shprehen se çmimi i qirave pas periudhës së tërmetit është rritur ndjeshëm. Po shtëpiat kanë shkuar edhe katastrofë. Unë për vetë time nuk e gjej dot. Edhe si ta gjej? Ku do ta gjej herë? Edhe ku ta gjej se nuk kam ku gjej shtëpi me qira absolutisht. Je në 250 nuk ke një shtëpi me qira, se e kam kërku 3 ditë në rresh, nuk kam mujt me gjej absolutisht. Kërkon fare. Qirat e shtëpisë në zonën fushë ka kalu 200.000 lekë, 250.000 lekë, 300.000 lekë, ku di gjasa ka kalu, nuk mund të gjesh dot shtëpi. Ata i bëjnë thirrje qeverisë që të mos u jap bonus për të gjej shtëpi dhe të jetë ajo që bën marrëveshjen me qiradhënësit, ashtu sikur se dhe ju ka premtuar. Kërkesa jonë që i bëjmë ne sot qeverisë të na gjej shtëpi me qira vetë, se ne sina të zotë, edhe futemi ne, sa ashtu na e premtuar kur erë në fillim. Të vjen deri në zemrën e nostroje ku të doje, ne nuk kemi mundësi. Të vërë dorë për të gjithë, për invalidët, për plejtë, për fëmijët e vegjël, për këtë që na ka rënë ne. Prej një muaj, banorët e Thumanës, Laçit e Mamurasit janë strehuar në hotelet e Shëngjinit.